Dakor, çfarë mendon se po ndodh? Pra ka realisht një shtim të ofensivës ruse në Ukrainë, sepse lajmet janë edhe që Kievi zyrtar po kundër përgjigjet, paktën pas sulmeve të vazhdueshme të javës të fundit, edhe madje ka sulmuar edhe me dron. Sidomos infrastrukturën energjetike ruse. Ukraina është në momentin më të vështirë, kam shtypjen që nga fillimi i luftës. Linja e dytë mbrojtëse pas qytetit Avdiivka është çarë para disa ditësh në fshatin Oçeretino. Ushtria ruse rastësisht ka arritur të çajë linjën mbrojtëse në këtë rast. Ka përparuar duke marrë sot, le të themi, mesatarja është rreth 1 ose 2 fshatra në ditë. Nuk ndodhte që nga fillimi i luftës ushtria ruse të merrte 1 ose 2 fshatra në ditë, madje para një jave kanë arritur të marrin edhe 4 fshatra brenda 24 orësh. Edhe sot para se të vija në studio pashë ishin futur në një fshat tjetër që djen darkë nuk ishin aty. Pra është një moment i ushtrisë ruse që po avancon ngadalë, por është në mënyrë konsistente. Nuk ndodhi kjo, nuk kishim këtë situatë vitin e kaluar. Vitin e kaluar ushtria ruse nuk ka lëvizur 5 kilometra para. Po pse? Sepse nuk ka mbrojtje përballë? Sepse e para ka probleme. Apo mund të jetë strategjike nga ana e ushtrisë ukrainase për të lënë të kuptojë që nuk po mundemi, nuk kemi marm, apo ky është realitet? Jo, nuk është strategjik nga ana e ushtrisë ukrainase. Ushtria ukrainase po bën maksimumin për të ndaluar këtë ofensiv, mini ofensiv, le të themi, të ushtrisë ruse. Një nga problemet më dha është mungesa e njerëzve, ushtarëve nga ana e ushtrisë ukraine për të luftuar. Kanë dështuar deri tani mobilizimi i radhës. Zelenski supozohet mobilizonte rreth 500.000 ushtarë, nuk ka mobilizuar ende as gjysmën e tyre. Ligjiri i mobilizimit gjithashtu ka deri pak në javën e parë ka dështuar. Numri i atyre që mundohen të largohen nga Ukraina është rritur sepse nuk duan të luftojnë. Jemi të dëshpëruar, thon ushtarët, e madje na largoni dhe ne që jemi në luftë na largoni nga fronti. Problemi i madh i Ukrainës ishte që mendoni se Avdiivka nuk do binte asnjëherë. Ishte kaq e fortifikuar sa nuk mund të rrëzojë. Në momentin që Avdiivka u pushtua nga ushtria ruse, linjat e mbrojtjes pas Avdiivkës ishin të pakta. Në këtë moment ushtria ruse është duke luftuar në qytetin Chasiviar. Mbrëmë dar kanë hyrë në shtëpitë e para në periferitë të Chasivjarit, por është një qytet jashtëzakonisht strategjik, sepse në Ukrainë qoftë qytetet, qoftë fshatat që ndodhen qoftë në një kodër minimale, që në Shqipëri mund duket një kodër krejtësisht e parëndësishme, por Ukraina që është fushë e gjitha është tëra step, kodrat janë shumë të rëndësishme dhe qyteti Chasivjar ndodhen në një kodër 200 metra.